Psaltiri i profetit dhe mbretit David. Psalmi 36 i Davidit. Mos ki smir ata që bëjnë ligësi, as mos ki zili ata që bëjnë pa udhësi. Se do të thahen shpejt, por si bari, edhe do të rëzohen shpejt, por si lakre njom. Shpreso në Zotin dhe bëj të mira, dhe do të banosh dheun dhe do të kullotësh në pasurin e ti. Shijo Zotin edhe do t'i plotësoj kërkesat e zemrësate. Zbuloja udhën tënde Zotit dhe shpreso tek ai, edhe ai do të veproj. Edhe do të nxjerrë drejtsinë tënde si drita, edhe gjykimin tënd si dielli mes ditës. Bindju Zotit edhe lutju ati. Mos e ki zili atë që ecën mbarë në udhën e ti, njeriun që bën povdhësi. Hiq dorë prej zemrimit dhe braktisej natin, mos ki zili që të mos bësh i lik. Se të liqtë do të shfarosen, kurse ata që shpresojnë në Zotin do të trashëgojnë dhe unë. Sepse edhe pakës edhe mëkatari nuk do t'jetë më, edhe do t'a kërkosh vendin e ti e nuk do t'a gjesh. Po të butët do të trashëgojnë dhe unë, edhe do të kënaqen në paqe të shumët. Mëkatari do t'a përbuzët të drejtin dhe do t'i kërcëli dhembët. Po Zoti do t'a përqesh atë, sepse parashikon se po vjen dita e ti. Mëkatarët zhveshën shpatën edhe të ndosën harkun e tyre për të rëzuar të vobektin dhe të varfrin, për të therur të drejtet në zemër. Shpata e tyre le të hyjë në zemrat e tyre, edhe harqet e tyre le të thyhen. Me mirë është e pakta e të drejtit se pasuria e shumët e mëkatarve. Se krahët e të ligjve do të thyhen, ndërsa të drejtët i forcon Zoti. Zoti i njeh rrugët e të panjollëve dhe trashëgimi i tyre do të jetë për gjithë jetën. Nuk do të turprohen në kohë të ligë, edhe në diturie do të nginjen. Se mëkatarët do të humbasin edhe armiqtë e Zotit, sa po të lavdërohen, ata dhe të lartësohen, do të shpërndahen si të shpërndahet tymi. Mëkatari merr hua dhe nuk e kthen, por i drejti ka dhemshuri edhe jep. Se ata që e bekojnë do të trashëgojnë dhe unë, kurse ata që e mallkojnë do të shfarosen. Hapat e njeriut drejtohen nga Zoti dhe udha e tij është fort e pëlqyer për ata. Kur të bjerë nuk do të dërmohet se Zoti e mban me dorën e tij. Qesh i ri dhe tani u plaka, edhe se kam parë të drejtin të braktisur. As farën e ti të lyp buk. Gjithë ditën i drejti përdëlen dhe jep hua, dhe fara e ti është e bekuar. Ik lark prej së keqes dhe bëj të mirën, edhe do të banosh në jetë të jetëve. Se Zoti do gjyqin edhe nuk do t'i braktiso shënarët e ti, për gjithë jetën do të ruhen, po të paliqmit do të përndiqen dhe fara e të pabesve do të zhduket. Të drejtët do të trashëgojnë dheun edhe do të banojnë në të në jetë të jetëve. Goja e të drejtit do të flasë urtësi edhe gjuha e ti do të lëçit drejtësi.
Ligji i Perëndisë së tij është në zemrën e tij, dhe hapat e tij nuk do të pengohen. I ligu përgjon të drejtin edhe kërkon ta vras. Kurse Zoti nuk do ta braktisë në duart e tij, as nuk do ta dënoj kur të gjykohet. Shpreso në Zotin edhe ruaje udhën e tij, edhe do të të lartësoj që të trashëgosh dheun, do të shikosh shfarosjen e mëkatarve. Pashtë pa besin të përmbilartësohet edhe të mburet por si kedrat e Libanit. Edhe kalova edhe ja nuk ishte më, dhe e kërkova atë, po nuk u gjendë vendi ti. Ruaj paligësin dhe shiko drejtsin, sepse pasardhja e të drejtit do të jetoj me paqe. Por të paudhët do të shfarosen të gjithë, dhe mbetjet e të pabesve do të shfarosen. Po shpëtimi i të drejtëve është nga Zoti, dhe ai është mbrojtësi tyre në kohë shtrëngimi. Edhe Zoti do t'i ndihmoj ata, edhe do t'i çliroj dhe do t'i shkëpus për i mëkatarve, dhe do t'i shpëtoj ata, se shpresuan tek ai. Nga psaltiri i profetit dhe mbretit David, dëgjuat psalmin 36.